Miq të Publial, përshëndetje përsëri, kemi hyrë në vitin 2023 dhe kështu që për duke nisur dhe me horoskopin ditor apo dhe mujor, ne do të lëmë një hapësirë të dedikuar edhe për zhvillimet e ndryshme astrologjike apo dhe kurioziteteve, duke përfshirë dhe një video tepër interesante për ju që ja vlen që ta ndiqni në këtë material të Publial. Punonjës të thjeshtë apo dhe menaxher të suksesshëm, zbuloni se çfarë preferojnë gratë, pra femrat, sipas shenjës së horoskopit. Për ta ndjekur më njëherë në këtë material të Publialbi, do ta nisim me shenjën e parë zodiakale që është Dashi. Shenja më mjaft impulsive, sikurse dihet, është Dashi, sepse gratë e shenjës të Dashit janë të prirura të ndërmarrin karrierë sipërmarrëse ose të paktën nuk kanë frikë të përfshihen apo dhe të hidhen në skenë. E njëjta gjë deri diku është edhe për shenjën tjetër zodiakale që është Demi, sepse në fakt gratë e shenjës së Demit janë me këmbë në tokë, por me një dëshirë shumë të madhe për të strehuar fëmijët dhe familjet e tyre. Do të vijoj me binjakët ku mundohet të bëj zgjidhjen më të zgjuar për jetën dhe për nevojat e tij apo të saj. Gruaja e shenjës së binjakëve, duke marrë parasysh që po flasim vetëm për gratë e shenjës së binjakëve, është animuar nga një frymë e madhe komunikuese, e cila përqendrohet në këtë për të kaluar mirë intervistën me gojë. Por deri diku është e ngjashme oratoria dhe të sjellja dhe qasja e gaforës në lidhje me këtë marrëdhënie, sa i takon shenjës së për femrat. Të shenjës së gafores, sepse gruaja e gafores është e lidhur me familjen dhe me fëmijët, por gjithashtu përmban një ambicie të përmadhe profesionale. Deri diku dhe shenja e Luanit karakterizohet, të dy për sa kohë i japin një mënyrë për të dalë, nën punë si civil do mund që të bëjë një tepër kënaqësi shumë të madhe për një rol i cili i lejon asaj të udhëheqë të tjerët. Mësimi është i përsosur për karakterin e tij apo dhe të saj. Virgjëresha gjithashtu do të jetë pjesë e kësaj liste ku në kufi me gjenialitetin ai nuk mund të bëjë asgjë, por natyrisht ajo shprehet mbi të gjitha duke themeluar një kompani apo dhe duke udhëhequr atë, ndonjëherë me ashpërsi dhe me një qëndrim autoritar. Ndërsa peshorja në fakt është një punojës, sepse ai është një tip shumë i mirë, i kujdesshëm dhe nuk i pëlqen të marrë rreziqe. Sidomos sepse ai ka frikë të vërë në rrezik familjen e tij dhe pastaj hapësirë për pagesë të sigurt, e koston e të punuarit shumë e më shumë. Akrepi gjithashtu do të jetë pjesë e kësaj liste ku llogaritet që mund të jetë një menaxher tepër i lartë, padyshim. Akrepi çohet në një komandë dhe gruaja e shenjës, përveç udhëheqjes natyrore, posedon karizëm, zgjuarsi dhe dhunti. Një menaxher i lartë është i qetari, padyshim, sepse gruaja e shenjës është tepër e shkëlqyer, e shkathe dhe mendje mprehtësia është e shkëlqyeshme, intelektuale, e mençur dhe e zjarrt. Kështu që ajo kurrë nuk do të angazhojë në një supermarket pa kuptim. Por pa lën pa harruar dhe bricjapin, sepse bricjapi në fakt është i pavarur, megjithëse me natyrën kurajoze të shenjës, do të sugjeronte të kundërtën, por arsyetimi ndjekur nga gruaja e shenjës do të vijojë si një punë e punësuar vetë dhe veçanërisht në administratën publike ku mund të ketë një sindikat të tij apo të saj. Dhe ujori në fakt, duke parë nga natyra një shenjë të lirë dhe të pavarur, gruaja e ujorit do të përpiqet të ndërmarrë nisma autonome. Menaxheri i lartë do të ishte gjithashtu dhe për shenjën e peshqeve, sepse dhe peshqit nuk mund t'i lëmë pa përmendur për rreziqet që mund të marrë përsipër. Ai do të përpiqet të fillojë rrugën e pavarësisë duke dhënë një jetë diçkaje të re. Gruaja e peshqeve, si një menaxher e lartë, do të jetë në gjendje të udhëheqë me sukses. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe.